Паша, дете, то не ми е сарот на Gamecast TV. Сеќа што ги ни поан титул, ја бо готи по нај... по бо на готи ме шкунучен. Кофер не бо готи. Ело таш што сам, да ќе ком... ќе ту ми мор таш... Навин бушцит пар камерат. Лидзу са ме рекордове. Пак то, нук шо и кака еч. Навин канони. Нук ја пардори, кто шум кет këto për fotografia edhe normal kamerën duhet me marrë këmë bo një vlog me to nuk është e keqë mundu të mu bo vloga me to dalin të aman ashtu të mira edhe ma von këtu në të ndajnë zonë të eme hamë zotë rrujt pupu veç të akshim qa të boj që s'pe vrat më vroj jam do kon? Jo, s'gudzë me vroj se ma bojnë ban ik, po të nguci është e para herë hamë zotë që të rrujt pupu edhe Qa po menon ti për këtë lojë, Hamza? A kërë? Pa? What's happening? Këto do të më nxiru mja, po. Qa ku i ki red dot? Qita tje? Qa tje? A fan bëm që se filan. Ha, t'ka gjetë që sy. Mere qonë të në level 2. T'ka gjetë energji. Yes, please. Unë e këmë dru monitorin se mu ka djegë a jemi kjo është 27 inç a jemi u konë 32 du me thonë qëka që konë kejtë në zekje qëtë pjesë po mu kanë djegë hymjet e HDMI-s qështu që së kam punën mu me lonë edhe kompjuterin edhe Xbox-in rez edhe mu ka duft me ndru me babit ja këmë që ato se i punën me antenë me kablovik i punën mu qaj së më punëke në HDMI edhe kështu e kina zhjith problemet po që të e kitë keqe më shutë gonin a e dini qështë dush me gjujt me ka një plume kishtë tash pëse? Këtu me bë e ki me bo me brust mi ka tre pluma me tre pluma e ki a më tash qëre tash kure bën brust e ki mirë për offer kure bën single e ki mirë për lërgë që të dush me dit he's a drop shko meret hai come to drop come we are dead Kër shë ka gjithë më dhe api u gjujna? Më shefu, ik pidere! Bane single, me një plumë bane. Shë, jo. Bane me një plumë. Someone died! Ha, prite që të ju roja pideritares. Ta vrajten. Ha, të ardhë fundi. Që tu ju ka ardhë fundi. Më shefu që të dera, prite. Prite që të dera. Ha! Në kanë dhe i këtë vetë, oh fuck! Veç ti edhe një e. Mos fol me tëse të njën ata, edhe ata që janë kundër juve. Shko atje të kjo tjetëri. Qatje, të dera, ha? Ik më shëfunet, ik! Ik më shëfunet se e vëtën, hinë më randa vëtë se e më shëfu. Hinë, më shërë e dera me fë. Shko më shërë e dera me fë. Afrohë të dera. Rimas dere mëra. Që ashtë të di? Oh my god! Apo dzin? I'm here! Mo! Mo s'fol mëre se t'nin ata! Kondi? Let me be. Shuj, më s'li vrit se t'nin ka je! Reqa ty, më s'li vrit ashtë! Hish më s'li vrit! Më s'li vrit! Aje t'u indi? Hapat! Po! Ha? Më se qëllë dhe, më se re për tira të ashtë. Që tu është? Terë, a unë di dera, më s'li vetë. Tera qëllë është. Ha? Tera qëllë është, që kërës? Këtë më kalërë, hini. Më zhuj, deres, asë kur ta qëllë dhe, më zhuj. A, më zhuj, ha! Këllë, ju ka vëra keqë, e. I miss you. Po më ngonë që këtë lëzërë. Po s'kom që kam i bo. O mbelsina që e ha ma shumë ti. O mbelsin me mollë. O shtu u bo për momentin. Veç këshërën. 1 liter tomel. Edhe që kjo... Hec. Me njëherë të une. Para se me ongër këto. Do të me ongër një qësine. Të mira janë. Kretë ju që ka një tullqinit. Shqijim shumë shpejta. E kom edhe një video të gashme mdo këtë Battlefield
Lekšurnja to video dječji kompostu, hinija tu Game Cost TV video, sada hinija to dječji kompostu kšurni i on dal video od mira. Če ju tu činić, kaj nije kini šoncen prinesit proma, kuž dan mša to na prej non ve non de džize, a to na ka plaža je vogel tu šetit bromje. Ulne će tu far kafići, ona šme pi far kafe su dička. Kuž ko će me poća to na mše, da bojim na i foto. Erda këtu opet me dhëmë teme, nash 100% edhe rrugës nash të e bëj far vlogit u ndalë në qytet, pri qytetit në qytet, pa u ndalë të Shkodrë nuk e lo, du me thonë Shkodra diku kismet pri Zotit ka 4 gjys 5 mas dite ku me kalu ka Shkodra, shumë Shkodra tepër më pëlqen, edhe pa u ndalë me bëne i foto dikat mirë se lo, pa isi ti kina marë, pritin ju shumë në videon të mirë, kismet nëse realizohet, kini me pa. Është befasi për juve e për gjithkon. Tëna ma vojnë, bojmë halo video me chat sandwich, duheni me shkru ju komente. Shihim!